Gëzuar Krishtlindjen. Gëzuar e për shumë mot Krishtlindjen. Zoti ju bekoftë dhe gëzuar Krishtlindjen. Nga zemra ju uroj të gjithëve, gëzuar Krishtlindjet, për shumë mot. Zoti ju bekoftë. Ipeshkvinjtë e Kishës Katolike në Shqipëri kanë përcjellë mesazhin e tyre të përbashkët për festën e Krishtlindjes. Të bashkuar dhe në një frymë vëllazërore, ata i janë drejtuar popullit shqiptar me një thirrje për dashuri, paqe dhe shpresë. Populli që ecën në errësirë pa një dritë të madhe. E mbi këtë luginë të errët shndriti drita e fuqishme, e ke shumuar gëzimin, e ke rritur harenë. Kështu thotë profeti Isai në kapitullin e 9. Kjo është përvoja e Krishtlindjes, përvoja e daljes nga një errësirë, një errësirë që prek njeriun deri në misterin e fundit, të pakapërcyeshëm për atë që është misteri i vdekjes, siç ka shënuar dhe jetën e vëllaut tonë Simonit. Por ne e dimë që në fe kjo dritë shndrit. E Zoti nëpërmjet dhe ofertës së tij shndrit në jetën tonë, e përballë këtij grazhdi në Betlehem, ku jemi të ftuar të gjithë të kremtojmë e të festojmë, të sodisim këtë Zot që shndrit në errësirat e ekzistencës tonë. Të bëjmë që dhe kisha jonë të mbushet me dritën hyjnore të Jezusit, populli ynë të dali nga fryma e errët e çdo distance, çdo skurajimi, çdo mungese shprese. Jam i lumtur t'ju drejtohem të gjithëve me rastin e Krishtlindjes së Shenjtë, festë që kisha kremton çdo vit duke përkujtuar lindjen e Zotit tonë Jezu Krishtit. Të përgatisim familjet tona ta pranojnë me lutjen e me gëzim ai që po vjen, shëlbuesi ynë, Zoti me ne. Ndryshoni e kthehuni tek unë, thotë Zoti. Ja lajmi që na jepet në këtë Krishtlindje të shenjtë. Si mund të gëzohemi në lajmërimin e engjëllit që sjell lajmin e gëzueshëm të lindjes së Zotit të paqes, në qoftë se ne nuk jemi njerëz paqeje? Si mund të themi që e duam Zotin dhe e bëjmë vullnetin e Tij, në qoftë se nuk jemi të gatshëm të falim atë që na bën një ofendim? Ky Zot i paqes që po vjen ka vdekur për ne e për mëkatet tona, për të na pajtuar me Atin. Në mesazhin e publikuar me rastin e Krishtlindjes, ipeshkvinjtë theksojnë rëndësinë e solidaritetit, respektit dhe bashkëjetesës mes njerëzve, veçanërisht në një kohë sfidash sociale dhe ekonomike. Ata ftojnë besimtarët dhe mbarë shoqërinë që të hapin zemrat për më të dobëtit dhe të ruajnë shpresën për një të ardhme më të mirë. Këtë urim Krishtlindjesh duam t'jua bëjmë së bashku të gjithë, ne ipeshkvijtë e Shqipërisë. Do kishim dashur që në këtë urim të ishte pjesë edhe Imzot Simon Kulli, ipeshkvi i Safës, por jemi të sigurt se ai na i uron Krishtlindjet nga qielli dhe lutet për ne. Secili nga ne ka një fjalë për t'ju drejtuar popullit të Zotit që është në Shqipëri. Me rastin e festës së Krishtlindjes së bashku me bashkëvëllezërit e mi ipeshkvinj, dëshiroj t'ju drejtoj të gjithëve një lajm shprese. Një shpresë që buron nga misteri që po kremtojmë. Zoti u bë njeri dhe banoi ndër ne. Po, Krishtlindja na kujton që Zoti është pranë nesh. Ai hyn në jetën tonë të përditshme. Bëhet i pranishëm veçanërisht atje ku ka vështirësi, pasiguri dhe vuajtje. Të kremtosh Krishtlindjen do të thotë të ndiesh praninë e Zotit, por njëkohësisht edhe ta komunikosh këtë prani te të tjerët. Mos mundohemi të mendojmë vetëm për vetveten, mos mundohemi të marrim por edhe mbi të gjithë të japim. Mos kërkojmë të fitojmë gjithçka për vete, por e hapim dyert e zemrat tona ndaj të tjerëve. Vetëm ashtu, Krishti do të lindë e do të qëndrojë gjithmonë në jetën tonë. Mesazhi i ipeshkvinjve vjen si një apel për unitet dhe paqe, duke vendosur Krishtlindjen si një moment reflektimi dhe afrimi mes të gjithë shqiptarëve.